Segmenti i ri rrugor Milot Fier si pjesë e korridorit Adriatico-Jonian mund të ishte ndërtuar edhe me donacionet bashkimit Europian, por qeveria zgjodhi koncensionin publik-privat. Në një intervist për televizionin Ora, ish-ministri i ekonomisë Arben Malaj zbardh mundësin që pati qeveria një vit më parë në konferencën e Berlinit. Korridori blu ku bën pjesë dhe ky aks mund të financojë me një kosto të arsyeshme nga këto banka. Deklarimi apo vetë deklarimi Ramës që jam i lodhur për të negociuar me institucionet financiare ndërkombëtare nuk ka të bëjë me një lodhje fizike, po ka të bëjë me konceptin që nëse qeveria do të kërkonë në bashkëpunim me bankën botërore, do të kërkonë në bashkëpunim me bankën për investime dhe me bankën për ndërtim e zhvillim, ata do të ishin pjesë e procesit. Ekspertët vlerësojnë se investimi do të rëndojnë mbi borxhin publik, duke sjellë fare pranë rrezikun për një krizë të thellë financiare. Praktikisht ne bie që gjithë jetën tonë vetëm të paguajmë kostet e borxhit, mos bëjmë asgjë tjetër. Çdo qeveri që të vijë nuk do ketë mundësi për të aplikuar vizionin e saj, nuk do ketë mundësi për të aplikuar atë imazhin e saj që ka për ekonominë. Vetë qeveria në aktin normativ të Korrikut 2020 parashikon që ekonomia do të zbresë me minus 11.8% në nominal dhe rreth 10% në reale. Rritja 10% është negative shafërsisht e barabartë me rritjen e 1997-s ku vendi ishte gati në konflikt civil. Nga ana tjetër, sipas tyre, investimi në infrastrukturë s'mund të jetë prioritet në kohë pandemie. Nëse qeveria ka 1.2 miliardë euro, bujrum ne kemi 10 mijëra biznese që ka po vuajnë sot, po përpiqen që të mbijetojnë sot vetëm sepse ju mungojnë ca lekë për të paguar ca detyrime që ju kanë lindur në kohën e pandemisë. Do të ishte pikërisht në fushën e shëndetësisë. Fillimisht ishte domosdoshme në logjistikë, pajisje, por tani duhet të mendojmë më gjatë në spitale të specializuar. Ekspertët rikujtojnë se institucionet ndërkombëtare financiare prej kohësh kanë ngritur shqetësimin përmes rekomandimeve për anulimin e partneritetit publik-privat, ndaj dhe theksojnë se nisma është e rrezikshme dhe se do të rëndojë mbi xhepat e taksapaguesve shqiptarë.